Punimet në projektin Veliera muajt e fundit vijojnë me ritme të ngadalta, ndërsa mungon një afat përfundimtar për përmbylljen e tyre. Që nga momenti kur ky projekt u bë publik, u shndrua në një mollë sherri dhe çështja përfundoi edhe në gjykatë. Kreu I Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, Artion Barjamaj, thotë se ky projekt është shembulli konkret që tregon se si Bashkia tallet me qytetarët. Mungesa e tabelës informuese, që është një detyrim ligjor, bën që taksapaguesit të mos kenë informacionin bazë dhe të domosdoshëm. Shembulli I projektit Veliera është shembulli konkret se si Kjo qeveri se si bashkia Durrës tallet me qytetarët e Durrësit dhe me qytetarët e gjithë Shqipërisë. Praktikisht është një investim që është rreth 6 milionë euro, me sa kemi informacione, pasi as tabelën minimale të informimit publikut, që është detyrim ligjor, nuk e kanë vendosur, por është një investim 6 milionë euro që ka 3 ose 4 vite që rrim pezu, që ka shkaktuar dëme në arkeologjinë e qytetit, që futet bën pjesë tek zona A e qytetit që ka shkelje ligjore që është për të çuar në gjykat, që ka njerëz që duhet mbajnë përgjegjësi penale për këtë çështje, pra këtu po humbasin në të gjitha drejtimet dhe prap gjëja është pezull, është rrëmuj, kështu që vazhdon të jetë një situatë absurde dhe pa justifikueshme. Projekti Veliera përfaqëson një strukturë betoni që ngrihet mbi një shesh publik me vlerë 6 milionë euro, pa llogaritur shtesën prej 850 milionë lekësh rreth 10 muaj më parë, që do të mundsonte vijimësinë e punimeve. Shoqëria civile po vijon betejën ligjore pasi këtë çështje, sipas aktivistëve, duhet ta gjykojë SPAK, ndërsa janë paditur 5 institucione për shkatrimin e monumenteve të kulturës. Kreu I Rinve Demokrat Dursak e cilëson si një test për organet e drejtësisë, pasi abuzimi është I jashtëzakonshëm. Ka një betejë ligjore për Velierën, siç dihet drejtësia këtu në Shqipëri lën shumë për të dëshiruar. Le të themi që është një test për gjykatën e Durrësit, ndoshta edhe për gjykatat e SPAK ose institucioneve tjera që mund ta ndjekin, edhe të shikojmë se sa të drejtë janë. Ktu është një abuzim jashtëzakonshëm. Siç thash edhe përpara, 6 milionë euro investim, kemi shkatrim të arkeologjisë, shkatrim qytetit Durrësit, njerëz që nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie ose s'po mbajnë asnjë lloj përgjegjësie penale, kështu që ne thjesht duam drejtësi. Edhe drejtësia fillon edhe me këto projektet e thjeshta, se I prekim çdo ditë. Prej vitit 1961 në tokë e Durrësit është shpallur muze dhe mbrohet me një ligj të veçantë. Megjithatë, ky status është injoruar në vijimësi nga institucionet, të cilët u kanë dhënë prioritet projekteve të ndërtimit mbi vlerat arkeologjike të qytetit.